Si nga trove këmbët e profesor. Profesori si Al Pacino. Po. Po. Ndriu të këtë marrë në telefon. Skandaluar? Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Mos shikoj ilin. Po qëndroju. Ma na kundër ku lëviz Ilda. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Cuz uptown funk don't give it to you. Gjajvi ishte më mirë. Më mirë? Kush e tha? Aha. Pa pa me uniformën e kombëtarit, zotë. Sa? Tre pike. Aq na ke dhënë mora. U bonit tip, na japësh tre pike. Dërti, ti, se pritë apo ti. A ta bëj dhe, ja. Alo. Ka me Ilda, në tëre me mëj tërishin që të thosht ake kuje, poshtë. Erdo, me erdo, se na qmenën të aprovat, na erdo në deko, deko. Erdo, hajtë. Ndërsa do të vinë tani në duel çifti tjetër, Zajmina dhe Laerti, që do të cilin Carmenin si një nga performancat më të mira të këtyre 12 netëve. Fillimisht filmi.